Dea Mishel dhe Kris Dragoti sqarojnë për herë të fundit marrëdhënien e tyre. Pas daljes nga Big Brother VIP, Dea Mishel dhe Kristi u përfolën si çift, por dyshja ka vendosur të reagojë për herë të fundit. Ato shprehen se mes tyre nuk ka asgjë, vetëm si një shoqëri dhe kërkojnë mirëkuptimin e fansave të tyre. Pra ato janë miqtë, të paktën kështu kanë treguar dhe deklaruar. Të shohim nëse në fund nuk ndodh diçka tjetër dhe ata të tregojnë diçka më tepër nga jeta e tyre.